Bajrami i parë palirdona Ademajn, grua, vajzë, nën e vrarë brutalisht. Nëna e saj më tha sot, ende s'po më besohet që nuk e kam parë. Pres që të më thras në telefon. Ndonjëherë më duket që është në Suedi. Vetëm drejtësia e shpejt pa gabime, profesionale dhe pa ndërhyrje mund t'ia lecë dhimbjen familjes së Liridona. Leonardi vazhdon me që një shembull i një djali të ri 24 vjeçar dhe shembull si një tragjedi kaq e rënd e ka përballuar me kaq dinjitet, me maturitë të jashtëzakonshme. Por motrën e tij, duke ditur që rinia e më tepër një 24 vjeçar të ketë një durim kaq të madh, një shprehje guximtare do të thosha në këtë momente, një maturi për gjithë familjen dhe për çdo gjë tjetër. Ka qenë avokatja e cila po mbron çështjen e Liridona Ademaj, Flutura Kusari, e cila ka publikuar një foto së bashku me nënën e Liridona Ademaj dhe vëllain e saj Leonardin. Ajo ka treguar gjithashtu se ato e kanë kreluar shumë keq ditë më ditë derisa vendimi për të akuzuarit dhe personat të cilët të gjitha ato që i kanë bërë një të keqe familjes Ademaj të dalin para drejtësisë dhe drejtësia të marrë vendimin e duhur, jo vetëm për familjen, por për të gjithë personat e dashur dhe duke përmendur këtu të ndjerën Liridona Ademaj dhe dy djemt e tyre.